Analiza. Kjo shkon dedikim krejt atyne që menojnë se munden me më analizu. Kjo është analiza ime mbi jetën. Kuptohet vërtetën. E njef kush është opiari. Ja. Qifsha jetën e përditshme, tashmë është bo shumë e mërzitshme. Çdo sen që po nijet, çdo sen që po folet, çdo sen që po rollet, fund knejna për harkollet. E shifi mutat, e shurrat, sa keq i bëjnë figurat. Shifi karikaturat, në në ka hupën burrat. Shtremojnë ftyrat, e presin me jak për gjymtyrat. Se din se unë i maj afër veç me m'kry detyrat. Unë me mbo mu analizën si me pas lidh kërthizën. Unë më m'gjen ma mire e len, se ftyr ta derdhi gjizën. E len e krizën, se kur se ke pas krizën, mas veshi ma e mizën, tani bën e analizën. E kur s'unë m'jef, kur s'unë m'shef, ti e din mirë se qijet nona kundra nesh. S'ke pa hala hulesh, vath ma e vesh. Lene analizën jepi ashtu vazhdo qesh. Është shumë e kot, ti mu mburr me senet kota. Është si me krasu mishin me biskota. Hej, është shota vari karin ngreni ato gota. Bon ju mutes pa të kret me plan prej meje është bo bota. Ti trego për jetën cilën jetë, jetën e tjetrit. E unë tregoj për jetën që m'ka tregu mu ma vjetrit. Se jetën se kupton, se kupton, dersa jetën e ndryshon. Se jetën që ndryshova ishte jetë me iluzion. Deni pare shtini në xhep, se për pare s'po ma rreth. 3000 para shokve po tregoj nuk ka me t'preth. Shtërmohe prap suratin, hajde kno për refugjatin. E kno për këshkërdhatin, që ai vete në regjifatin. Ata që janë me mu, e din se kujnë ja kam çu këtë sen që tru mu bo si labi dar që duhesh me erzu ata gjithmonë jam me mu. Veç ata normal që du, unë e di kush jeni ju e ju shumë mirë më njihni mu. Zonin mos e ngre, po thom një herë me të mira. Ti zonin dash ngreje, ti plotësoj këto dëshira. Për pidha bira qira që i kom për herë të lira. Për pidha që as në ndërsoni ëndroni ma të mira. E pidhi që kërkoni këtu e gjeni si ta doni. Po pidhi që kërkoni që jetë veç me gjak luani. Je me tru kuptoj e vet, si këtë ushtë është që kej. Si këtë trut me e kuptu kjo analiza sa të vret. Analiza ishte kjo, ti do thusht analizova. Analiza ime shoq, është si hije në përvora. Hej, o mora, analiza ime ju kalon krejt veqora. Se analiza ime është e mshjellme me lëvora. Se këto lëvora është vllaznia me kurora. O ti jari jem ke shpato, o ti jari jem ke dora. E double G-a, është shoq mos fol se t'vjen ushtria. T'vjen kilamxhia me pa freke shqiptaria. Analizohe që t'ke flasin, hajde tani kape çastin. Kritikohe falsi sikur unë e përshkërasin kape. Zilo lapsin i dhin letër kreta faktet. Realiteti vret, ma mirë ti leni aktet. Mos u merr me punën e tjetrin, gjë i ma t'vjetri kur thon. Mos harro se bën gabim kur realitetin nuk jeton. Gjithkush e ka vullnetin për mrena që kalon në për vena. Gjej mënyrën si ta shfrytëzosh, ka kohë për teorema. Kur do t'jesh gati, ule kokën nga sahati. Kujtimet kapi edhe prite let vi çasti. S'ka mëshirë, aty ku s'bohet mirë. Çdo ditë e vështirë, ku ka ma mirë. Veproni lirë, veprimi ka pasoja. Shoqërohet me pluma, me gjoja, me bereta, me të tëja. Shu shluhet loja, kjo nuk është lojë, si mund t'jetë lojë? Kur është let me goj, për këdo që ta mohoj. Kur kur si di mundimet, sakrificat e trillimet tona. Sa tjerë kam pas ambicie me arrit nivelet rona. Sa për muzikën, e bëj për veti e shoqnin. Po qa me bo se rrugën dalim plot që po manin. E du rrugën, është statuja e të vërtetës. Gjithisit nga rruga kuptoje luftën e jetës. Nëse do të shkosh drejt analizimit të recetës, në radhë të parë duhet t'jesh analizu si vetes. Yo, J.O. Kjo ishte analiza për krejt ata që du me më analizu mu. Ju s'muni me kuptu qa unë mune me kuptu. Si keni ato tru. O t'jap in the building, Kabal Records, Analiza. AK, Smunet. 2007 motherfucking new shit. Jena smooth O motherfucker. t'jap to the end. Pra, pra, pra. Bamba Rust need fire them. Fuck you. No chicks allowed up in this shit. It's only dicks allowed up in this shit. Ej Castro, a ke diçka për ne freestyle të vogël e mi flow?